Ushtria. Me stërvitje, vlla. Me të gjitha. O shoka na mbro ne se stërvitesh se s'na hyn punë. Çfarë bën ti për me na mbrojt ne? Popullin tonë se na paguajmë taksat për me të majt ty. Ne jena populli civil. Më paguajmë taksa me mbrojt ushtrinë, me majt ushtrinë. Çfarë bën ti për ne, o vlla? Në shërbim kur je në shërbim, cili janë roli jot kur je në shërbim? Faleminderit, e mësova sot. O zotni që Nuk e pas dija. stërvitje bën për përgatitjet tua personale, që të kesh përgatitje fizike. Unë du me ditë kur je në shërbim, çka vepron, si vepron vlla, çka bën terren kur je në shërbim. Edhe na si taksa Çdo pa gjë- punë na drejt me të kërku llogari, o vlla, o ushtari jot, o ushtari i panjohur. Aron, je pak intriganti, zotri. Pse o Sa vlla, nuk unë jam kam qytetar, sot që- jam taksa pagues, kam drejt ta pyes ushtarin tem cili janë shërbimi jot, o vlla. Lëre, Aron, lëre tani. Mos A je i bëj mua ato je ato. infiltrum, nuk mundesh me fol për ushtrinë. Unë nuk po foli për gjëra sekrete, vlla, fol për shërbimin publik që bën. Çdo gjë, vlla. Okej, okay, Ushtaraku moshkull, ka- ka... nuk pin, çka ban vlla? O bish. O bish, po a e nuk je top kupton topit, që apo ne gjë? Ushtaraku. Po. O vlla. Më fal. Mos Po. fol o burr. Mhm. Po na shmen o burr, i qifsha nonën o burr. E, ushtari do të ketë Po, kontroll, po, nuk le t'ja dishte ushtari. Po prej të vlla të flas, se Okej. keni nxi jetën. Jeni ju as ka tjetër o burr. O zotri, ushtari do të ketë kulturën Prej komunike. tjerë o burr. Okej. Po prej tjerë o burr. Pike zez me ju o. Okej, fol zotri. Halli madh. O mik, ushtaraku është më Ushtari. i madh se RENEA, policia e rendit, policia rrugore, shqiponjat e FNSH që janë këto. Ushtaraku është i pari, vlla. Okej, ç'a bani si shërbim? Ç'a Ushtari. shërbimi bën? Ore, o! O miko, prit. Ha, po ç'a bën si shërbim? Po prit për të flas. Okej, okay, Po prit pra. Gjo. Po prit, ose marrë, Flasi o, vlla. tjetri, pastaj plap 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 ti o vlla. Okej, vazhdo. Jo. ushtari. Je. I gjo. A me ti hati se o shkrive ti. Mos fshesh ti o shok, mos fshesh more. Rre gaditën se është një ushtar, rre gaditën o xhavan. Po, fal. A me patriote, qesh. Qesh me patriote, qesh, u knaqe. Vazhdo zoti ushtar, vazhdo, vazhdo, na shpjego cili është shërbimi juaj. Hangët mortjet hangët.